Përshëndetje nga unë Hygerta Sako, dashur miq të RTS Sport. Rikthehemi me Super Gol. Sot do të zhvillohen tre sfidat e tjera të javës së 12 të Abisnet Superiore. Dje janë zhvilluar dy të parat aty ku Egnatia ka fituar ndaj Tiranës dhe Vllaznia ndaj Skënderbeut. Sot jemi me tre sfidat të tjera, njëra në orën 14, Bylisi pret Laçin, Adush Muça të Ballshit, ndërkohë që në orën 18 janë dy sfidat të tjera shumë të bukura për të shijuar midis Partizanit dhe Teutës dhe Dinamos dhe Elbasanit. Ndërkohë, përshëndes Gerda Xhiun dhe Sokol Bulkun që do t'jenë me mua në këtë prag edhe post ndeshje, sepse për shkak të orareve, duke qenë se dy sfidat e pazite do të luajnë jo në orën 17, po në orën 18, Super Gol sot do të jetë me dy pjesë. Ndërkohë, unë do doja nga regjia që të kujtojmë edhe njëherë kalendarin, edhe për transmetimin, pra, si që thash, Egnatia fitojnë da Tiranës, Vllaznia ndaj Skënderbeut, sot, Bylisi pret Laçin, do të ndishtë një drejt për drejt në orën 14 në RTS Sport me komentin e Kevin Sulës, ndërkohë në orën 18, Partizani Teuta në RTS Sport në komentin e Kristo Thoma dhe Elbasani Dinamo në RTS 2, a i definishën në komentin e kolegut Alban Hasani. Kujtojmë edhe njëherë klasifikimin provizor, sigurisht sepse vetëm dy sfida janë zhvilluar, për momenti Vllaznia kryeson me 21 pik, Partizani 20, Egnatia 19, Dinamo 17, Elbasani 16, Teuta 15, Tirana dhe Skënderbeu 11, Laçi 10 dhe Bylis 9. Ta fillojmë nga klasifikimi dhe nga ndoshta në fakt me Sokolin, sepse me Gerda Xhiun kemi qenë pas sfidës së Vllaznisë dhe Skënderbeut. Unë mendoj që deri ke vendi 6 kemi një ngjeshje të skuadrave, pra deri ke Teuta dhe pas shumë barazimeve të disa skuadrave, gjendja është po aty. Por në një moment të dytë, tabela mund ndryshohet, sepse duke filluar që nga ndeshja Bylis me Laçin që fillon më herët se dy sfidat e tjera, kështu që të gjitha ekipet janë po aty. Kjo po tregon javë pas jave që ekipet nuk kanë shumë diferenca, pra midis njëra tjetrave. Përveç se Partizani dhe Vllaznia kanë pak stabilitet, dhe që ndryshmëri për sa i përket rezultateve, unë mendoj që të gjitha skuadrat janë po aty. Thjesht në sfidat direkte që janë rivale afër me pik, aty mund të krijohet në një distancë, po që akoma nuk po e shikojnë. Mirë, ne do të diskutojmë për këto tre sfida të ditës së sotme, duke qënë se, që si që thash, Super Goli do tjetë me dy emisione sot dhe nuk kemi kohë për të diskutuar gjatë për sfida të orës 18, kështu që me që e kemi kohë në dispozicion në këtë pjesë të parë, do të ndalemi të këto sfida dhe do doja ta nisja nga Partizani Teuta. Në arenën e Demave në orën 18, regjia do ndihmoj edhe me temën që kemi përgatitur. Jo, në fakt kjo është mirë, e nisim me që e kemi. E nisim nga Elbasani Dinamo. E kemi quajtur dueli friks, pra frik nga barazime, duke qenë se të dyja skuadrat kanë një seri barazimesh pa fitore, kështu që është një pikpyetje shumë e madhe se çfarë do të prodhoj kjo sfidë ditës së sotme, duke qenë se të dyja skuadrat u duhet patjetër fitoria. Para një herë komplimente për gjetjen, për emërtimin. Faleminderit. Përshëndes redaktorin përgjegjës Edi Ajdini. Jemi një tim shumë i mirë së bashku. Realisht është e vërtet. Janë të dy, unë ja thashtë teknikut. Tekniku Daje, sepse tekniku Bordina ka mësuar tashmë me një sistem loje, defensiv, tregu si plasin qartë që pëson pak shumë barazime, edhe pse në disa ndeshje ka qenë pranë humbjes, gjithsesi ka shpëtuar. Po nuk e di se sa gjatë do të shkoj kjo, në rast se nuk reflekton, sepse kemi një term në futboll, themi mbrojtja më e mirë sulmi. Në momentin që ti dy sulmuesët nga më të mirë të Shqipërisë, ti i kushtëzon, i orienton për të pozicionuar në fazë mbrojtëse, në limitet e mes difuzë, do thotë që në tranzicion pozitiv, distanca për të përshkuar, për të qasur, për të afruar portës kundërshtare, shkon gati 40 metra. Dhe për të bërë të disa herë gjatë lojës, është pak e vështirë. Gjithsesi është i ka dhënë të drejtë të themi, duke parasysh klasifikimin, pozicionimin e pikëve, sepse kanë gabuar dhe rivalët, nuk është se patjetër. Po të që se rivalët do kishin bërë mirë, atëherë do thoshim që me barazimin nuk mund të shkosh gjatë. Gjithsesi, e njëjta situatë edhe me Dajin. I bëm jam në kaluar një pyetje dhe mua më ka qelluar shpesh që të jemi sinqert, më shumë kam ndjekur skuadrën e Dajës se skuadrën time që stërvis.
sepse më ka qelluar që të jem këtu po thoj se në pjesën më të madhe të Dinamos dhe e njoh atë skuadër në detaje. Dhe Ibrahim pyet, i thash, profesor, duke njohur potencialin e skuadrës tënde, e vendos skuadrën në ekuilibër dhe nuk do të zhbilancosh sepse nuk t'i japin garanci lojtarët apo nuk po të përgjigjen? E pranoi dhe tha që të rëndësishme janë pikët. E gjeta në vend parafundit edhe jemi vend katërt, jemi aty. Domethënë dha një përgjigje konkrete që momentalisht na duhen pikët. Bukur apo pak më bukur, të rëndësishme janë pikët dhe ai po i merr. Megjithatë, Dinamo, të paktën me pritshmërinë që kishim ne me ardhjen e Ilir Dajës, edhe me një merkato vërtet shumë cilësore që ka bërë Dinamo, në një farë mënyre nuk është justifikuar deri më tani, sepse Dinamo nuk është se ka treguar ndonjë lloj të jashtëzakonshme. Përpos rezultateve, vërtet ndoshta nuk ka humbje, por nuk ka treguar ndonjë performancë, po themi, në rritje nga java në javë. Jam dakord me atë që ju thoni, por ne shpesh në ambientet tona mes teknikës dhe themi, më të rëndësishme cilat janë pikët. Pastaj duke marr pikët themi që po nuk i morëm me lojë të bukur. Pastaj themi që loja bukur ose loja mirë të jep shpresë për të marrë pikë në vijim. Një kohë që futbolli sot, ose të pranojmë, janë disa, e kem thënë shpesh edhe përsëris, janë disa postulate që fiton skuadra që fiton duelet, fiton skuadra që gabon më pak, apo episodi pro apo kundër, apo cilësia. Ilir Dajë ka cilësi në skuadër, po e ka në pjesën ofensive. Unë kam konstatuar që pjesa e mesit të fushës, gjithë formulari negativ të themi, dy qendra të mbrojtjes. Është mesit të fushës e Dinamos. Për mua po, sepse fakti që i zvendëson mirë në 60 të dy, edhe Gudjabin, edhe Tolin, tregon që nuk t'i japin garanci. Dhe vazhdon prapë nis me të njëjtët. Ka provuar me 4-4-2 Rom, me 4-2-3-1, me 4-3-3. Prapë për mua i thash erë në fundi, i thash, profesor, mos e ke menduar që të nisësh me një gjash regjizor të poshtëm, me këmë të mira, jo me një thys. Nejse, dhe argumentet e tia. Unë gjykoj që i do të jemi prap, fatkeqësisht, dueli friks. Në të njëjtat ujra. Sokol? Për ta vazhduar atë që tha Gerti për lërat e mira, ne, do më thënë, trajnerat kanë edhe një shprehje që me lojë të keqe njëherë mund të fitosh, pra gjithmonë duhet luash mirë që të fitosh ndeshjet. Për sa i përket Dinamos, efekti Dajë u ndjen 2-3 javët e para që erdhi, tani ka një lloj jo qëndrueshmërie. Pra tani fillon me vështira për Dinamo, që do duket dora e Dajës, pra taktika se si do luaj ose si do shkoj, të që të kapi rezultatin. Unë mendoj që Dinamo, përveç defekteve që tha Gerti, ka dhe dy qëndrat e mbrojtjes që nuk besoj se janë të profilizuar qëndër mbrojtjes, të kushtëzuar. Dy dëmtimeve. Pra ndaj ndodhe dhe ajo që sa ato mund të luanin shumë mirë në mes të fushës. Kështu që ndërsa përsa i përket duelit, unë them se janë dy skuadrat barabarta, pavarësisht se luajnë në module të ndryshme, unë besoj se organika që kanë të dyja ekipet, prandaj janë dhe në ato pozita në tabelën e klasifikimit, mendoj se do jenë të njëjta. Këtu duket se kush skuadër do sulmojë më shumë për të arritur tek fitoria. Mos harrojmë që të vetmen humbje që ka Elbasani ka shkaktuar Dinamo. Po. Dhe këtë në minutat e fundit. Po. Megjithatë, duke u nisur dhe nga tema, mendoni që do të ketë një qasje tjetër të skuadrave sot, pikërisht për të marrë këtë fitoren e munguar, se vërtet barazimet janë rezultat pozitive, po janë barazime që të bëjnë të përparosh edhe me hapin e breshkës. Kështu që të dyja skuadrat u ka ardhur momenti për një fitore. E para njërë ne duhet presim, edhe pse nuk do jemi ne këtu për të analizuar, sepse jemi të kjo pjesa e parë, të ndeshja tjetër, po që duhet presim informacionet. Sepse nga ndeshje fundit, të kushtëzuar, dollën dy lojtarë nga loja për shkak dëmtimesh, edhe nuk e di si do profilizohet, si do konfiguroj tekniku Bordin skuadrën, duke pas parasysh që në kokë ka një mbrojtje me 3, se nuk më pëlqen ta them me 5, do të thënë në një mbrojtje me 3, dhe edhe pse ai në pjesën më të madhe të kohës vetëm një herë i ka vendosur, të themi, dy mesushor ofensiv në pesqe në dy linjat anësore. Pjesën më të madhe dërmuese ka qenë me dy mbrojtësa anësor dhe i deklaruar me 5 mbrojtësa. Po. Unë jam i bindur që pra strategjin për në ndeshjet tim mendon se do kushtëzohet nga emrat nga Elbasani, jo pra përsëri në mbrojtje dhe për shfryzuar momente që mund të dalin gjatë të njëjtën strategji, sepse na ka konfirmuar që
nëse Daja na ka dhënë mesazh që ka provuar, ka ndryshuar sistemin e lojës. E kuptoj. Për të gjetur ndoshta atë më efektive. Ai atë ka në kokë, atë ide, edhe pse unë vazhdoj e përsëris që kontingjenti që ka. Dhe unë nuk dua të jemi këtu mbas disa javë që të them që profesor ke pas ke gabuar. Por momentin që ai nuk po poshtet po themi, nuk po mundet, edhe pse mund të themi në thonjza është poshtur nga Partizani me lojë. Nga Vllaznia me loj, nga Skënderbeu me loj. Dhe ka shpëtuar episodi që nuk edhe atë pikë nuk mund ta merrte, ëh, sepse nuk është se ka qenë ai më pranë. Por e ka ide të tij, koha do t'rregoj se sa drejt ka. Uroj që të ketë drejt ai, sepse ne jemi këtu themi në rolin e konstatuesve, por që ai është personi i përgjegjës për. Unë gjykoj që ajo skuadër, ai kontingjent ka duhet të ketë një qasje tjetër, duhet të ketë një sistem tjetër loje. Të shfrytëzohet në një strategji tjetër. Kurse tekniku Daja, ne gjithë teknikët e çmojmë për potencialin e tij tekniko-taktik. Është një trajner shumë i përgatitur dhe jo me një, do të themi, old fashion, po është ajërnohet. Po. Edhe për ditë të sohet, Dhe ne çmojmë realisht edhe pse jemi këtu në rolin jo të gjykusit, po të specialistit të opinionistit. Ti specialist për të dhënë një opinion mbi ndeshje. Prap ne jemi ata që mundohemi të shikojmë diçka, të kapim diçka nga ajo që ai interpreton në fushën e lojës. Konsiderata maksimale në aspektin teknik, edhe kemi dhe mik, por që kam një bindje që nuk skuadra nuk po i përgjigjet. Dhe kur nuk përgjigjet skuadra thot që në ç'kuptim nuk po i përgjigjet, nuk po i përthith dot siç duhet idetë e tij apo është edhe një lloj rezistence. Unë jam i bindur që nëse do të kishim teknikun ndaje që nga fillimi në ndërtimin e skuadrës, a në ndërtimin e elementëve të po. Do të kishim gati 60% ose 40% të kontingjentit aktual. Domethënë do të ishin të tjera fytyra, të tjerë njerëz, të tjera përgjigje. Gjithsesi, ai po përshtatet me këtë kontingjent që ka, po i merr maksimumin dhe më ka dërguar, më ka dhënë një mesazh ne të gjithëve që mos prisni çuditëra, ne do të jemi skuadër në ekuilibër, nuk do të zhbilancohemi dhe nëse godasim kundërshtarin me episode pro, sepse aftësin cilësin ofensive e ka, do marr pikët. Nëse përsëri do të kemi një X Sokol, që është patjetër e mundur. do të ishin të kënaqur trajnerët? Po, për të vazhduar logjikën. Duke parë përballjen, ëh, duke me ise këtu në këtë kampionat paktën siç po zhvillohet, nuk ka përballje të lehta edhe tani kemi dy gjëra të ndryshme. Daja që pra ne i dim gjithë cilësitë se çfarë trajneri është përveç tekniko-taktikës, ai lexon dhe shumë mirë lojën. Pra Gerti tha nuk po i përgjigjet ekipi. Unë mendoj që Daja nuk po gjen atë cualitet që don ai që për idetë veta. Dhe duke pas parasysh që mos domethënë që na tregoi që mos prisni shumë çuditëra, atëherë Daja do të marrë maksimumin, por dhe nuk do të rrezikojë. Pra Dinamo do të jetë në ato ujëra që tet afër Kaçës. Ndërsa Elbasani unë mendoj që ndryshon nga Dinamo sepse varet atë që tha Gerti, ai do ta presi se gjithmonë skuadrat e mira ai i pret dhe mundohet që pjesën e parë ai të ketë në ekuilibër. Pastaj në pjesën e dytë Elbasani nga fundi. Pra pjesën e parë studion thua ti dhe pjesën e dytë priti dhe Skënderbeun. Imagjino të që e priti Skënderbeun. Ai po ta shohësh me statistikë ka bërë 11 raste dhe nuk mund ta quash që e priti Skënderbeun. Pra krijoi shumë raste, po ato i krijoi pjesën e dytë. Prandaj them unë, ndoshta ka këtë taktikën pjesën e parë për të studiuar. Në pjesën e dytë Elbasani sidomos fundin e ka të rrezikshëm, pra ai sulmon skuadrën. Po, ishte me 10 lojtarë. Por unë mendoj që po sulmi skuadra ai është në rregull se pra kemi dy skuadra që gjithmonë pjesën e parë pjesën e dytë kanë qasje të ndryshme. Ashtu si Vllaznia, dhe Vllaznia pjesën e parë bën shumë të mirë, pastaj pjesën e dytë, nga që siguron pjesën e parë rezultatin e menaxhon gjithë pjesën e dytë Vllaznia ka pasur luhatje, do më thënë, në drejtim të menaxhimit të rezultatit. Kështu që kuptoj. Mire, lëm pas këtë duel, mos harroni në orën 18 në RTS 2 e Definition drejt për drejt, e gjithi për tu shijuar, dhe shkojmë te një tjetër sfidë, regjia do më ndihmoj me temën që kemi përgatitur për sfidën tjetër, shumë të bukur, midis Partizanit dhe Teutës. E kemi tituluar Aren 2 luftimi, sepse duam, zduam, janë dy skuadra që prodhojnë futbol, që prodhojnë agresivitet, që e duan fitoren,
si Partizani, po ashtu edhe Teuta, të paktën duket si kur kanë gjën kryesore forcën e grupit. Mesazhi që vjen në opinion, për edhe tek ne teknikët, është që tekniku i Partizanit është një babagjan, të themi, domethënë, arma më të fortë e tij ka komunikimin. Mjafton ti referohemi deklaratat e tij të para dhe pos ndeshjeve, falenderon të gjithë faktorët. Përshëndet të gjithë. Përshëndet të gjithë. Mjafton kur zvoncohet në lojtari, përqafon, ka situata më shënon gol skuadra, shkon te bankina, i përqafon nga i parë deri i fundit, çajin aty dhe punëtorët. Të gjithë. Domethënë duket ti njëri i dashur. Njëri i dashur. Por nuk e bën për fasadë. Domethënë e bën sepse ashtu funksionon. Ashtu është si, domethënë imagjino sa përqafime ka gjatë javës. Domethënë me skuadrën, me gjithë njerëzit që rrethojnë. Dhe kjo duket lexohet. Jam i sigurt që lexohet, unë nuk kam, s'kam qenë prezent, jemi sinqert, në këto situata të javës, por lexohet që vetëm ty s'të ka përqafuar ai kështu fjalën. Jo, nuk kemi kontaktuar, s'kam pas. Jo, s'kemi parë. Po pra s'ka rastisur. Nuk kemi rastisur. Dhe duket që klima është shumë pozitive. Disponibiliteti, gatishmëria e gjithë lojtarëve me të gjitha problematikat, qoftë për edhe pse ne odhëmi term që tham që rotacion, një kohë që konfirmoi që nuk ishte ishin zënësime për nevojë e skuadrës. Mirë ato për kartona dëmtimi, por të tjerët që u lanë jashtë ndeshjes me Skënderbeun ishin problematika. Domethënë ishte Mehmeti, si ishte në kishte qenë i sëmurë të gatit dhe fundit, Cara nuk ishte 100% të vetë, dhe Zeka nuk ishte i gatshëm, dhe bëri ato. Ju përgjigj skuadra, fitoi në transfer shumë të vështirë me Skënderbeun, tani rikthehet me një kontingjent, po themi jo 100%, 80%. Por po thuaj se të plot. Potenciali teknik, sot kemi një rikthim të rapajt. Po. Një nga armët e fortë. Që është një, po themi, peshë rënd në mes fushën e Partizanit. Është lojtari që gjithë e kotojmë që ka 2 vjet që del lojtari më i mirë i Superligës dhe lojtari që është i paparashikuar, ka potencial që në ditë mirë ai të zgjidh vetëm. Po. Ka një qasje të përbashkët, të themi me Teutën, sepse klima, entuziazmi, ajo që ka futur, ka injektuar tekniku, po i ka dhënë dhe një përulësi skuadrës. Domethënë, aty nuk kemi lider që nuk sakrifikojmë skuadrën në fazën mbrojtëse. Gjithë vrapojnë, Cara i pari, domethënë, nëse kemi parë Carën pak indiferent në fazën mbrojtëse, është i pari që vjen deri nëse kundërshtari i tij direkt në linjat ansore ngrihet e shoqëron deri në fund, fiton duelet, kontribon. Mua më vjen keq personalisht për Carën, ka pasur një bisedë private me të dhe i vuan shumë të pjesën e mos shënimit të golit. Dhe më ka konfirmuar që po sakrifikon për skuadrën. Domethënë, i kërkova në konfidencë që pse nuk futesh nga brenda, pse nuk i shërben vetes, sepse po shoh që janë më ka kërkuar detyra tekniku, duke mos pasur një mbrojtës anësor kursor që të vi dhe ky të zhvendoset nga brenda, i kërkojnë gjerësinë, kërkojnë me sëmundjen anësor. Po kjo është për të mirë të skuadrës dhe të ndeshjes, po ndoshta një lojtar si Cara nuk ndihmon Carën si individ, lojtar, si individ. Një lojtar si Cara që i përulur dhe pranon zgjedhjet teknike, taktike të teknikut, është një vlerë e shtuar e këtij Partizani dhe jo rastisht aty në krye, sepse janë, e tham herën e fundit, kishin një mesatare 21.5 apo 22 vjeç. Po, një mesatare shumë të re të lojtarve që ka në përbërje. Teuta? Teuta është ajo skuadra që ne presim çdo ndeshje, ka të njëjtin qasje, të njëjtën fytyrë, mund të befasoj, sepse edhe cilësinë, aftësinë e ka për të goditur, i referojmë këtu Nasër, dhe në qoftë se do të ketë kontingjentin e plot, është një skuadër e vështirë për cilën do. Ata kanë kotuar veten e tyre, dhe pse unë gjykoj që nuk mund të jenë momentalisht në katër të parat, por me performancat e tyre na kanë bindur. Kanë luatjet e tyre si çdo skuadër. Unë shikoj Partizanin superior në cilësi, në gjendje, në situatë momentale, në atmosferë. Në atmosferë, plus që luan në fushën e saj. Do jetë një duel dy luftimesh? Pra do ta zgjidhin dy luftimet, po themi këtë duel të ditës së sotme për t'u referuar edhe kësaj që kemi përgatitur. Patjetër, duke u nisur nga emërtimi i aren dy luftimi, unë mendoj që
Teuta shquhet për pressingun ultraofensiv, pra për presionin që bën, koha presionit e gjithë lojtarëve është e rregullt, është korrekte dhe do t'i shkaktojë vështirësi ekipit Partizanit. Plus që të gjitha përballet direkte Teuta është paraqitur shumë mirë dhe e ka përballuar Partizanin. Unë mendoj që Partizani përveç potencialit teknik që tha Gerti, ka gjetur edhe një stabilitet në pjesën mbrapa, në mbrojtje. Nuk jam shumë dakord për Cara, se ndoshta ai shef cilësinë e madhe që ka Cara dhe Elena atje, domethënë nuk ta zgjidhi vet, pra Cara ka shumë cilësi. Pra të marrë një lloj iniciative. A bravo që të bëhet dhe ai si rrapaj, që ai mos ketë vetëm rrapën, por të ketë 2-3 lojtarë që ta zgjidhin ndeshjen. Kanë mbështetje shumë nga krahët, por nuk e di, duhet parë sot se sa do vuajë presionin që do ketë nga Teuta. Ndërsa për Teutën mendoj që të qeta Gerti, para këtyre 2-3 jave, Teuta ishte skuadër e denjë për katëshe, pra po të regonte dhe lojë, dhe fitore, dhe stabilitet, edhe pse kishte mungesa dëmtime, lojtarë që zëvëndsonin, jepni kontributin e tyre maksimal, mendoj që ka një luatje dhe ka një ngërç psikologjik përsa i përket këtyre dy rezultateve që të fundit. Ndërkohë ju lutem regjia më ndihmoni, kemi përgatitur edhe një tabel me statistika për t'i diskutuar disi, sepse janë dy skuadra që i kanë dhënë, po themi, tonin me vite të tëra, kanë patur përballje vërtet shumë të bukura. Ja ku jemi Partizani, vajzë Teuta, gola të shënuar 15 Partizani deri në këto momente 11 Teuta, godite në portën kundërshtare 37.6% Partizani, 33.3% Teuta. Godite të posuara në port 31.7% Partizani, 21.8% Teuta. Duele të fituara 47.6 me 27.4, është vetëm një 0.2% diferenca midis dy skuadrave. Duele ajrore të fituara 44.8%, 47.8%, këtu është Teuta superiore dhe Zotërim Topi janë përsëri po aty 51.33% Partizani dhe 51.26% Teuta. Unë do të anisë nga fundi, të Zotërimi Topit. Jam i bindur që Partizani kam shumë potencial teknik për të pasur, pamësisht është në përqindit vogël favorit, ose i avantazhuar, por që Teuta në qofë se është në atë përqindit mbajtjes Topit, ka qenë e kushtëzuar prej nevojës rezultatit në ndeshjet caktuara, ku ka qenë dizavantazh dhe ne i kemi komplementuar gjithmonë pjesën e dytë, ka reaguar me izvendësim, dhe ka qenë ajo në kërkim. Kurse Partizani e ka në formatin e saj. Nuk është se ka qenë dizavantazh, po themi shpeshherë, dhe është dashur që të barazoj dhe të vendos forca tjera ofensive në skuadrë. Partizani ka një profil të qartë loje, ashtu si kundër dhe Teuta, por në pamjet parë të dyja, Partizani është skuadra që ndërton. Është më shumë vertikale se sa horizontale, është më shumë që shkon me tendencë drejt portës kundërshtare, ndërsa Teuta në profilin e saj kur ndërton, unë jam i bindur që në pjesën më të madhe të kohës ndërton e kushtëzuar, në më thënë, ti referojnë përqindjes. Pastaj, tregusit e parë, lartë, goditjen por kundështare, Partizani është superior aty, por ajo që ndoshta është me një diferencë më të madhe është goditje të posuara në port, pra është gati 10% diferenca. Po, sepse ne kemi thënë këtu që në javën e nuk e di kur është aktivizuar si Mendu, lojtari britanik në qendrën e mbrojtjes, aty filluan, po themi, po balancoheshin pak dhe tregusi dhe ekuilibrat në mbrojtjes skuadrës. Në momentin që shohim një treshje, Jazgji, Simedu dhe Kotobelli, Simedu më ka ngel, nuk e di, nga një sulmues i Dinamos, paske ka pas Dinamo para dy vjetës. Simedu, po. Dhe aty, po diku te jave 4, jave 5, ka filluar qik pak ekuilibrat në mbrojtjes skuadra. Sepse në 4 javët e para, ka pas oscilacione problematike shumë të mëdha në fazën mbrojtëse. Pastaj, për duelet fituara, unë do të e thash pak më parë, ishte konstatim, por që do të prisja që të ishte Teuta më lartë, më në avantazh, pëse armë më të fortë vetë ka duelet. Por që prapë në logikë me atë gjithash që Partizani e ka ullë profilin, në më thënë, Partizani është Partizan, Partizan, Tirana, Vllaznia, këto janë skuadra elitare që synojnë kreun. Por, kur përullen, tregojnë nga dëshmëri dhe kanë një përqindje shumë të lartë dhe fitimit dueleve, atëtore kompletojnë si skuadrë
jo me profil të themi të bukur, por sepse profil që djersit edhe që lodhet për të marrë rezultate. Shërben për të fituar një ndeshje. Po. So, ka një koment për këto statistika? Jo, po e niske duelet e fituara, është ajo që pyetja që bëre ti, që the, a do jetë një ndeshje sfidë me dy luftimit. Dy luftimit. Dhe pritej që skuadrat e UTS ta kishte këtë përqindje, se, sepse nga që nuk e ka shumë cualitetin që ka Partizani ose skuadrat e tjera, më shumë punojnë për, në këtë drejtim, dhe në drejtim të riniseve ose të kundrasulmeve që mund bëjnë. Për golet e shënuar, normalisht Teuta ka kushtëzohet shumë nga sulmusat, pra ka vetëm dy sulmus që ato ai trajneri fut nga fillimi dhe nuk ka se ka shumë larmishmëri si që ka Partizani. Për shumë Partizani ka më shumë sulmus dhe detyrimisht do jetë më shumë golet e shënuar. Ndërsa për zotrimin e topit, edhe unë prisja që t'ishte më i lartë nga ana e Partizanit, sepse ka më cilësi në mesin e fushës, në krahasim me Teutën. Dhe në disa raste Teuta bën edhe rolin pritës, pra domethënë nuk ka të gjithmonë shfrytëzon gjerësinë, pra nëse Gerti ta Partizanit sulmon vertikalisht në thellësi, për vetë skemën dhe strukturën që ka ekipi Teutës, sulmon më shumë në gjerësi dhe normalisht edhe zotrimi i topit do jetë më i pakët në përqindje. Gjithsesi do të jetë një duel shumë i bukur në orën 18 në RTS Sport në komendin e Kristo Thoma. E ndërkohë pas këto dy sfida, sepse do të jemi edhe me prag sfidat me emisionin Supergol, për momentin do shkëputemi në një hapësirë publicitare shumë të shkurtër dhe do të qëndrojmë tek sfida e orës 14 midis Bylisit dhe Laçit. Me Western Union, dërgoni më shumë duke shpenzuar më pak. Dërgoni para brenda Shqipërisë dhe në të gjithë botën me tarifat më të ulta. Dërgoni para më shpejt, më thjesht, më të sigurt. Dërgoni para sot në agjensit Unionet Western Union. Unionet Western Union, kudo dhe kurdo pranysh. Elbar, bira shqiptare që na bën krenar. Fituese medaljes së art, Mont Seleksion. Jemi sërish me Supergol, tashmë do të ndalojmë tek sfida orës 14 midis Bylisit dhe Laçit. Regjia më ndihmon me temën e përgatitur ndizet fundi, e kemi titulluar duke qënë se si Bylisi, po ashtu edhe Laçi, me ardhjën e trajnerëve të rinj, duke sikur kanë marrë një tjetër ritëm, po themi, tjera rezultate, duken të rigjallura, dhe kështu bëhet një duel shumë i bukur, jo vetëm për fundin, por edhe për pjesën më të afërt në tabelën e klasifikimit siç mund të jetë Tirana apo Skënderbeu. Po e para njëherë në momentalisht në Superligë nuk ka një skuadër që të çdoi. Themi që konsiderohet marrë emërtimi i skuadrës dobët. Por marrin vlerë performancat e dy skuadrave javën e fundit, duke referuar Laçi kundër Egnatias, që fitoi 2-0, ashtu si kundër dhe Bylis kundër Dinamos. Të themi në fushën pamarësisht luajsh në Elbasan Arena kundër Dinamos në transfer. Dhe ka qenë shumë pranë Bylis për ta fituar ndeshjen. Dhe unë jam kurioz, edhe pse kam qenë skeptik, të jemi sinqert, që ndeshjen e dytë të Teknikut Moriero, që tha kam punuar shumë në aspektin psikologjik me skuadrën, një kohë që unë jam i bindur që diçka ka prekur edhe në aspektin tekniko-taktik, sepse nuk mund të performosh ti në këto nivele vetëm psikologjikisht. Dhe mos pësosh kundër Egnatias, një skuadër që ka potencial ofensiv pamarësisht se të cunguar për momentin, por që
organikën e ka të shëndosh. Ndërsa Bylis pres me këshërit, jemi sinqert, një performancë të ngjashme, edhe pse ka një do të ketë një qasje tjetër sepse luan në fushën e vet. Një kundër një kundështari që do të jetë një ndeshje shumë e luftuar, do të ketë shumë duele, do të jenë të dyja skuadra shumë agresive, të dyja kanë, po themi, deri diku edhe cilësi për të ndëshkuar kundështarin, por unë gjykoj që faktori fush sot flet për Bylisin. Të dyja janë me entuziazëm, të dyja vinë nga momentet mira, por që në këtë specifik, me teknikun Dede, që është ekspert, po themi, edhe me qasjen që ka pasur me skuadrën, dhe atë krijoi një e konfiguroi një 11, sepse edhe ai vet ka qenë i dyzuar për të përzgjedhur një titullarët. Gjykoj që ka krijuar një bindje dhe koha deri diku e mjaftueshme për të asimiluar idetë e tij e favorizojnë sot dhe nevoja për pikë dhe të gjitha e favorizojnë Bylisin. Gjithsesi, Sokol, ndoshta Nevili është rasti kur thuhet që trajnerit i duhet dhën kohë, sepse në ndeshjet e para sigurisht nuk merrte dot rezultate dhe ja që vjen një moment që duke punuar, duke njohur më mirë grupin, vinë edhe rezultatet. Pikërisht, sepse mos harrojmë që Dede e mori skuadrën në një moment shumë të vështirë, pra, qoftë nga ana psikologjike, qoftë nga ana e rënditjes, qoftë nga ana e rezultateve, ose edhe prodhimit në lojë, qoftë psimit golave, ishte, domethënë, një skuadër gati e dorëzuar. Unë mendoj që të dy ekipet sot janë në kushtet barabarta, sepse qoftë në aspektin psikologjik, ashtu dhe në tekniko-taktik, sepse vinë nga dy fitore shumë të rëndësishme, por dhe në dominim, pra Laçi me Egnatin, pavarësisht se fitoi 2-0, e dominoi lojën, dhe nuk i dha asnjë hapësirë Egnatis, qoftë që ti rrezikonte ose ti shënonte. Po ashtu Bylis ka qenë shumë pranë fitores me Dinamon, pra ka një reagim shumë të mirë nga ana skuadrës dhe Dede po krijon atë që duhet në futboll, domethënë stabilitetin e formacionit e 11-s titullare, sepse është shumë e rëndësishme që skuadra mos ketë shumë hyrje dalje, vetëm to kur kushtozohet nga të penalizuarit me kartona ose nga dëmtimet. Mendoj që është një ndeshje gati e barabartë për faktorin fush që tha Gerti, këtë nuk e pam Karshi Skënderbeut. Pra, do duket sot që vërtet skuadra e Bylisit është shumë e fortë dhe agresive në fushën e vetë dhe kur duhet që përveç anës tekniko-taktike ose aspektit psikologjik ose futbolistik, do duhet që të ketë dhe një agresivitet ose të cilësohet që fusha e ballit është e vështirë. Pra, gjitha skuadrat do ta bëjnë më mirë kur shkojnë në ballë. Kjo duhet parë, domethënë, dhe ta vërtetojmë që do vërtetohet sot. Megjithatë, një fakt shumë interesant është edhe ndoshta jep më shumë vlerë punës së këtyre dy trajnerëve është që të dy trajnerët nuk e kanë përgatitur, domethënë nuk e kanë krijuar vetë skuadrën. Pra kanë gjetur një skuadër të gatshme me një kontingjent të gatshëm. Pra, po themi, po gatuajnë me ato që ju gjendën në Shikao. Unë duke qenë personalisht shpeshherë në këto situatat, ngjashme me këto dy teknik, i kuptoj. Dhe është komoditet, është luks, që ti jesh përzgjedhur që nga fillimi dhe të kesh okejin e presidencës për të ndërtuar skuadrën. E përsëris dhe më pëlqen ta specifikoj që 70% e punës së teknikëve është bërë me dy procese pa filluar puna. Procesi ndërtimi dhe profilizimi. Do të thënë, ti zgjedh njerëz të duhur, i pozicionon në vendet e duhura. Dhe ne gjithë dimë, servitshmëri, pesë më shumë, pesë më pak, një kazan zinë. Aty, po. Pasaj është një përqindje, aftësia për lexuar ndeshjet. Por 70% është ndërtimi dhe konfigurimi. Pasaj ka pasaj konfigurimi i formacionit si pas situatë që si java. Janë të dy, unë i vlerësoj, sepse nuk mund të kemi gjithmonë luksin që të jemi teknik që nga fillimi. Dhe risku më i madh, edhe kënaqësia më e madhe, edhe pse ka risk brenda, është që këti bën mirë me një skuadër që s'e ka ndërtuar vetë, e ka ndërtuar një tjetër me idetë vetëm me profilin e vetë, por që ti përshtatesh me idetë tua. Dhe jemi në kushtet të barabarta për sa i përket, jam dakord me kolegun këtu, për sa i përket gjendjes aktuale të dy skuadrave. Por thash, faktori fush dhe duke referuar dhe paraqitjes fundit, jo se Laçi bëri më pak, bëri shumë herë më mirë. Edhe kundër Egnatjes,
Por sinjalet që më dha Byris, më japi të shpresoj që nuk e di Byrisi do të jetë sot favoriti kësaj. Më shkëlqim. Ndërkohë janë dy skuadrat me moshën më të re në kampionat. Pikërisht për ta vazhduar, prandaj këto dy trajnerët janë më të mirët për të momentit. Pra, po bëjnë shumë mirë, sepse nëse Nevili mund të ketë më shumë lojtarë se sa Laçi në drejtim të, sipas një statistike, kanë luajtur deri tani 31 lojtarë të skuadrës Bylysit, pra nga U21-shi, nga U19-ta. Ndërsa Laçi unë mendoj që është pak i kushtozuar, më i kufizuar në drejtim të organikës. Dhe për sa i përket punës që këto po bëjnë, duke pasur parasysh dhe moshën e re, atëherë vështirësohet akoma më shumë dhe rezultatet nuk, do të thonë, pavarësisht se këto po i marrin shumë shpejt, siç thatë për Nevilin që do pak kohë, atëherë këto po e kufizojnë kohën dhe po racionalizojnë të gjithë faktorët edhe të jashtëm dhe të brendshëm për të arritur direkt ke rezultati. Kështu që mendoj që është e mirë për kampionatin tonë, sepse i jep mundësi dhe lojtarëve të ri, por duke marë parasysh të retarë të rinë, po ndodhë kjo gjë këtë Tirana. Pra ndaj po them që këtu ka meritën të dy... Pa tjetër pra që i duhet dhe në meritën, në fakt ka ndalë edhe treneri javës që të dy në javë të ndryshme. Dhe gjitha të i ka dhënë bukuri shumë kampionatit, kjo po themi performansë në rritje të dyja skuadra. Dhe pse janë ende në fundin e klasifikimit, Laçi me 10 pik i para fundit dhe Bylisi me 9 pik në vëndin e fundit, janë vetëm, po themi, 2 apo 3 pik nga 2 skuadrat e tjera, që është Tirana dhe Skënderbeu, vetëm e 11 pik që pësuan humbje në këtë javë. Kështu që e bën akoma më të bukur, jo vetëm për këtë pjesën e fundit, po për të gjithë sfidat në vazhdim. Në fillim të emisionit, Sokoli tha që nga vëndi 6 janë afër, dhe më thënë, në kohë që është e njëta situatë, nga vendi 6 edhe në fund tabelës. Deri në fund. Do të thënë që nuk ka, do të thënë ti mund të shohësh për lart, ndërkohë që me një humbje dhe nuk e uroja për asnjë nga skuadrat dhe një barazim, po themi, në fushën tënde, rezikon që ti jesh ti bashkangjitë skuadrave. Nëse për shembull është barazim, Laçi bashkohet me Skënderbeun dhe Tiranën me pikë të barabarta dhe Bylisi shkon 10, pra vetëm një pikë larg. Në rast fitore e pastaj kompleton dy. Kemi tjetër situatë. Dhe pastaj i shmangesh, lufta është që unë jam i bindur, pavarësisht se ne e themi këtë për ekipet e kategorisë parë që vendi 3 që çon në play-off apo play-out për vendin e 3 nga fundi të Superligës, më të favorizuar janë skuadrat e Superligës sepse luajnë fushën e tyre në ndeshjen finale. Dhe të gjitha i shmangen ato skuadra, por që unë jam i bindur me reagimet, me ndryshimet që kanë bërë në pankin skuadrat, do të kemi një gard të luftuar dhe në fund. Janë që nga vendi 6, mos të them që dhe ato që i shojmë poshtë momentalisht në klasifikim, me një curi të mirë, 2-3 javë, mund të i qasim bloku të sipërm. Dhe për ne, e ce ka pak dje, për ne, për të gjithë opinionin, për të gjithë që dashamirës e futbolit, sa mirë, sepse bëhet kampionati i bukur. Shohim dhe formacionet në këto momente, sepse për 10 minuta duhet të lëm edhe linjë për të bërë gati për transmitimin e ndeshjes, me Bylisin Pritës, Nevil Dede me formacionin 4-3-3, me Beqaj në port, Peralta, Abazaj, Bruno dhe Marku janë katërshja e mbrojtjes. Ofori për Gjoni dhe Malomo në mesfush dhe Berko do të mbështetet nga Ruçi dhe Sulovari. Ndërkohë, Laçi me Morieron është një 3-4-3 me Dajsinane në port, si gjithmonë Kristian Leshi dhe Opeh në mbrojtje, në mesfush Kurti, Papa, Manelari dhe Mjaki dhe në sulm është Melo dhe Treza që do të mbështesin Kofin. Nëse në qëpëse këthejmi të tabele parë, që është të Bylisi. Nuk e di, dhe më thënë, konfirmimi, ndoshta sistemi lojës po, por pozicionimi lojtarve më duket pak... është e njëti formacion që ishte ndaj Dinamos. Po, por... Në i detyrë, thua ti, më të këtë. I referojmë për Gjonit. Dhe më thënë, nuk ishte, po themi në atër qëndër me sushorin, ishte lojtari që i vendosur një nga dytë nëmra 8 të mezit fushës dhe që vinde nga një linjë dhe bërë një mbi vendosje dhe ka shfryzuar maksimalisht tekniku, një mbi vendosje diagonale nga qëndra djathas duke shfryzuar pastaj potencialin e ti teknik
me të majtjen e tij të futet nga brenda të shërbej skuadrës dhe vetes. Ndërsa Ruçi nuk e shoh në Sulovarin, na ka mësuar edhe pse me këmbën e majtë në krahun e kundërt, por që na ka mësuar dy javë të fundit sa është tekniku Dede në drejtim, të jetë në linjë majtë. Dhe Ruçi ai lojtari që luan mes linjave, që ndihmon skuadrën fazë ofensive dhe fazë mbrojtje. Katër që janë mbrojtës jam dakord, janë të njëjtit njerëz, ndërsa tek Laçi, nëse na vjen grafika, shof pak e çuditshme, ndoshta është e njëjta gjë. Po, shkojmë te Laçi. Shof një lojtar që më bën të kem dilema është Kurti, një lojtar që na ka mësuar o të jetë në treshen e një nga treshet e mbrojtjes. Po. Në pozicion e stopit, o mbrojtës i djath, por një lojtar me këmbën e djath, që gjerësin dhe thellësin që duhet të ishte një me këmbën e majtë, pavarësisht i kushtëzuar prej shof që mungon lojtari që ne kemi zgjedhur dhe kishim vendosur në krahun e majtë të javës kaluar, që ishte edhe një nga shënuesit të javën e fundit. Prodani. Po. Mungon dhe mund të ketë bërë një qasje dhe një zgjedhje tjetër, por që duket pak e çuditshme. Gjithsesi, për nevoja, ndoshta tekniku e zhvendos Kurtin në linjën e majtë. Ndërsa pjesa ofensive më duket pavarësisht pozicionit që ne shohim në një linjë. Kemi rikthimin e Lleshit. Po, në qendër mbrojtjes, edhe pse shpesh na thënë që nuk është qendër mbrojtës, por ai ka bërë mirë, po është një lojtar gjashtë i profilizuar. Është një skuadër që kur e shef në emra, realisht të bind. Po pra, po ti shosh për shumull këtu, Melon, Tresën, Mjakin, Opeh, dhe me tënë, janë të gjithë emra që i kemi qarkulluar edhe për të qënë, si të mos i aftë të fundit, edhe në formacionin më të mirë. Pra kanë bërë performanca vërtet shumë të mira. Të pranim i fakt, ndoshta ishtë dashu pak ko papës. Ne kemi zgjedhur para një javë, më sa kujtoj, në formacionin më të mirë, në një mbledhje më të mirë. Po, e vërtet, para dy javësh. Dhe nuk është rasti që performanca e tij e mirë të koincidojë dhe me performancën e mirë të skuadrës. Dhe një lojtar që të jemi sinqert, nuk është se edhe pse me statusin e kapitenit, nuk është se ka lënë të themi gjurmë, por fakti që ka po bën mirë ai, dhe ndoshta është dashur pa kohë, dhe skuadra po performon mirë dhe është në një pozicion kyç, që përveç statusit liderit, ka dhe një pozicion në qendër mes fushës që të bën të funksionojnë të dy manovrat, ofensive dhe defensive. Sot, nuk e di qasjen, strategjin, por që luan transfert dhe aspekti psikologjik tashmë është injektuar. Pa. Tekniko-taktik që unë jam i bindur që ai ka implementuar, ka injektuar të skuadra në kaq pa kohë diçka, sot do të shojmë, sot do shprehen fush. Faleminderit shumë për analizën e gjatë, tani të japim pak kohë edhe Sokol Bulkut për të thënë idetë e tij mbi këto dy formacione. Jo, ke rreshtimi i Bylisit, unë mendoj që... I lutem regjia edhe një herë formacionin e Bylisit, se kështu na i djeg etapat për Lagjiu. Trajneri Dede... Mund ma bësh. Trajneri Dede mendoj se përdor më shumë skemën 4-4-2 në formë rombi, dhe jo 4-3-3 të pastër. Kemi konfirmimin e Markut dhe të Malomos nga fillimi, pra Marku vazhdon atë serinë e ndeshjeve të mira dhe ka fituar vendin e titullarit. Mendoj se o për Gjoni o Sulovari mund tjetë në mbështetje ose Malomo në mbështetje të Berkos. Ja në një formë të mirë, mendoj që edhe sot ato varet, për shumë në qofë se Laçi do ketë zotrim topi, varet se si këto do të kenë qasen për të markuar ose për të bërë formën e si do ta bëjmë formën e presionit që ta fitojnë topin dhe tien këto ta drejtojnë këto lojën pra se luajnë fushën e vet. Ndërsa për Laçin është ajo që tha Gerti, duhet parë pozicioni i Kurtit. Pra ai gjithmonë luan nga e djatha, qoftë mbrojtësi tretë i qendrës ose në krah. Dhe për Papën, unë e kam parë me Tiranën dhe ka bërë diferencën, dhe më thënë, sepse Papa shpesh të rriqet në treshen e qëndrës dhe dilte Kurti më për para dhe Mjak i rinte në drejtim të Tresës dhe Tresa u fuste për brënda dhe kryon një rotacion që shpesh herë kryon dhe fasit e ke ekipi kundërshtar. Do të shikojmë se sa do ndjehet mungesa e Prodanit dhe se sa do të realizoj Kurti aty që është një lojtar që vetëm vrapon, dhe më thënë, është i përullur atë që
Gerti Dëshirë që t'jen lojtarët dhe mendoj se ku do kryohet ajo thelësia ose gjersia ke Mjaki apo ke Kurti. Po neve si teknik mendojmë që do jetë më shumë ka krau djatë se ka krau më. Për të kthyer tek formacioni i Bylisit, ç'të thonë në telefon Gerti? Më thonë që... Në një kompliment? Jo, më thonë që Prodani mungon për efekt kartonësh. Efekt kartonësh, një mungese madhe për lagje, me gjitha të, këtu kemi Malomon, që të paktën në dy javët e fundit duket sikur ka qenë njeriu, po themi, i ndeshjes në performancë me prapëndim, edhe në finalizim, edhe pse ishte pikërisht për Gjoni që doli lojtari i ndeshjes në sfidën me Dinamo. Mendon që mund ta shohë pak më shumë portën se mbaj mend që sikur e ngacmove pak për Gjoni. Për çështë po, për çështjen e portës. Sot sidomos që luan në fushën e vet, jam i bindur që do të ketë një qasje tjetër, do të jetë më afër portës, që e sigurt që do të ndihmoj, do të kontriboj në manovër ofensive, por dhe do të tentoj. Jo vetëm se Djali na konfirmoi për te batutës që nuk isha unë i vetmi që i kisha thënë, ishin shumë. Ishin. Edhe aty të paska mbetur më. Po pra, jo, në momentin që janë shumë, Djali duhet t'i dëgjoj. Dhe duhet t'i dëgjoj në fakt Dede që t'i japi detyra, sepse ka përshtypjen. Një nga ta shumë të jetë edhe Dede që e kërkon një gjithë, por jam i bindur që nuk është Dede një nga ta, sepse Dede më shumë kërkon kontributin e ti në fazën mbrojtëse, të vrapoj, të ndihmoj skuadrën në fazë defensive, pastaj në situata, pastaj ta zgjidhi ai momentalisht, por që jam duke pas parasysh pjesën ofensive, jam i sigur që një lojtar që vi nga vjetë dytë, që luan mes linjave, si që bënë shumë mirë për Gjoni, mund të lërë gjumë sot, edhe me finalizim. Si e shikoni këtë duel, sepse jemi 2 minutat e fundit, e shikoni një gjithçka për gjithçka, apo të ndoshta edhe një barazim për shëmbull, ndërkohë që jemi me pamit të drejt për drejta, nga stadiumi Adush Muça, ku do të zhvillohet, temperatura është 20 gradë Celsius, që është perfekte për të luajtur futbol, dhe pamja duket shumë e bukur. Unë mendoj se do jetë gjithçka për gjithçka. Gjithçka për gjithçka. Pra skuadrat do futen për fitore. Nuk mendoj se mund të kenë llogaritur edhe ndonjë barazim dhe të jenë të kënaqur. Koli në filozofitë vet edhe e ka këtë gjë. Por që të jemi sinqert, në këto nivele, e kanë treguar pjesë skuadrat, folën për Dinamon, për Elbasanin dhe jam i bindur që do të jenë të dyja shumë të kujdesshme. Dhe në fund të ditës... Pra ti mendojnë që nuk do të synojnë fitoren, pra do të tregojnë, do studionë... Nuk ka se si, Laçi... Pra është një duel taktik? Shumë i luftuar, shumë taktik, edhe pse jam i bindur që do të vendosin episodet. Por, sot, gjykoj që episodet të jetë pro faktorit fush. Pra, më bën këtë parashikim, pra që është Bylisi që... Por, ndeshje shumë i luftuar, në qofë se me Skënderbeun, thash, në aspektin teknik, gjykoja që ishte në favor të Skënderbeut, por faktori fush do të ndikonte, sot edhe aspekti teknik, edhe faktori fush, them që edhe pse nuk shoh, nuk e janë penalizuar. Pa tifoz, nuk shoh prezencë, por që jam e shoh favorit Bylis. Tani me që gabuam ke Bylis Skënderbeu. Të gabuar ti, Koli. Jo, të dy thapë më duhet. Koli ke gabuar ti, se unë... Ja. Të dy gabuar. Të dy se i bëm pyetje Ivanit, i tha i Gerta që kemi kanë gabuar analistët. Ne kemi ndeshje, po un kam ke Bylis Skënderbeu. Ke Bylis Skënderbeu, ju kam keni qenë të dy përsëri dhe ju kam kritikuar nëpërmjet Ivan Vozdenovic. Tani un thash gjithçka për gjithçka, vetëm barazim nuk e shikoj, pra. Vetëm barazim, pra mund fitoj edhe Bylis dhe Laçi. Mirë, e gjitha për të parë në orën 14 në RTS Sport në komentin e kolegut Kevin Sula. Për momentin përshëndes Gerta Gjion dhe Sokol Bulkun, do t'jemi për sëri së bashku pas ndeshës, do t'jemi dhe me specialistën e Moviolës, Klajdi Kola, nëse kjo ndeshje do të shfaq, do të sjell raste të diskutueshme. Për momentin ju përshëndes, shihemi më njëherë pas ndeshjes. Vetëm barazim pa gola midis Bylisit dhe Laçit në Adush Muça. Përshëndes Gerta Gjion dhe Sokol Bulkun që të dy nuk i ranë në të, vetëm sepse barazimin nuk e parashikuat, apo jo. Përshëndetje edhe një herë. Gerta Gjion nuk më sheh pozitivisht, po e vërteta është e vërtet, Gertim. Mirë, tash nuk është se thamë shtrënguar.
Dhe faktori fush gjykuan. Para se të ishte analizat, përshëndetje okay. Klajdi Kolë, specialistin tonë të gjykimit, do të shohim raste diskutueshme që nuk është se ka patur shumë në këtë ndeshje. Jo, nuk ka pasur raste diskutueshme, megjithatë loja ka prodhuar shumë nervozizëm. Megjithatë do t'i shohim. Do t'i shohim më tej. Po, fjala për Gerda Xhiu. Jo, e para një herë po thosha që ke një tendencë, sidomos kur jam unë me Kolin, në herë dytë që përsërit që do të na nxjerrësh ne keq. Nuk bëjmë parashikime, dhe kur bëjmë parashikime të sakta, ne nuk jo, e vërteta dhëmb, është hera e dytë kur jeni ju të dy që nuk ja thoni për parashikime. Ndoshta duhet ta bësh parashikimin vetëm. Dhe më duket se ka koqiduar me Bylisin, edhe hera tjetër. Po, Bylisin. Po, me Bylisin. Ka qenë Bylisi prap. Gjithsesi, ka qenë një ndeshje shumë e luftuar, ashtu siç pritesh. Pritej, por që është luajtur një ndeshje po them në linjat qendrore, sidomos në mesin e fushës, ka pas shumë duele dhe nëse do të kishim në një është një program që nxjerr edhe lojën efektive, do të shikonim që loja efektive ka qenë në raport me ndeshjet e tjera ka qenë më pak, më ulët sepse ka pas shumë ndryrje, shumë dalesa loje dhe kjo për efekt të distancave që krijuan në skuadër. Në momentin që filluan tekniku Dede të tentoi për të fituar ndeshjen, pati disa episode në tranzicion, po sidomos Laçi në tranzicion e kishte bazuar gjithë lojën e vet, i vendosur mirë në prapavi dhe në çdo moment i gatshëm për të shfrytzuar në një zgjatje të kundërshtarit me logjikën e drejtë që kundërshtari do të tentojë të fitojë. Megjithatë u duk sikur ishte një pjesë më e mirë për Laçin dhe vetëm pjesën e dytë ndoshta Bylisi kërkoi më shumë për ta fituar ndeshjen. Ishte një pjesë e parë, mund të themi pak më e mirë për Laçin në aspekt të fitimit të dueleve dhe kishte një farë shkallëzimi sepse dukeshi po mundoheshin tentonin të ndërtonin diçka. Po kur i afroshin një tretë ofensive, nuk kish finalizim. Domethënë shkonin deri aty të themi te 16 që kundërshtar, por që goditje drejt portës nuk kishte, sepse dhe treguesit në raste konkrete kanë qenë të pakët në gjithë 90 minutën. Ka qenë një lojë luftuar, pati një superioritet të themi në krahun e djathtë Bylis në pjesën e dytë, kur i referohen këtu Markut edhe për Gjonit, që krijuan një farë superioriteti dhe mund tentuan të shkonin drejt portës, por që raste konkrete realisht ka pasur, themi, një Bylis goditje në portë edhe një Laçi. Shumë pak, domethënë tentativa mund të kenë qenë. Po pam mbritur për të goditur portën e ke. Ka qenë ajo që më ra në sy, do t'ja them dhe teknikut në momentin e parë të Laçi sidomos, që vetëm një zvendësim në minutën e 65 dhe dy zvendësimet që kanë marrë gati, po them 50 sekonda, sepse zëvendësimet e fundit me Pavlysën edhe dhe kjo lë të jep një mesazh të qartë që o specifike e lojës ka qenë e tillë që tekniku nuk ka dashur të ndryshoj gjë në organik, sepse ishte përgjigjur mirë dhe po e mbronte fort atë pikën dhe shpresonte në një episod siç ndodhi realisht në një tranzicion që mund ta godiste, ose pankina nuk i jep garanci, domethënë alternativa për ndryshuar. Ndërkohë shohim dhe tabelën e rezultateve, tashmë kemi edhe rezultatin e sfidës midis Bylisit dhe Laçit, vetëm 0-0, ndërkohë janë dhe dy sfidat e tjera për të zhvilluar në orën 18. Shohim pak edhe se si ka ndryshuar me këtë barazim tabela e klasifikimit, ato që kishim parashikuar, pra tashmë Laçi është ngjitur në kuotën e 11 pikëve së bashku me Tiranën dhe Skënderbeun dhe Bylisi vetëm një pikë më pak në kuotën e 10 pikëve ende në vendin e fundit. Me sa duke, do të shkojmë me njëherë në Adush Muça, në Balsh, ku na pret kolegu Kevin Sula me trajnerin e Laçit Moriero. Përshëndetje. Përshëndetje, studio. Mister, një barazim në fushën e një kundërshtari direkt, a ju kënaqë apo sot vuani ndoshta dhe kundërshulmet ku mund bënit më mirë për të marrë dhe fitore? Unë për e gjohë gjinë në skuadra ke sa më direkti, për i punti, për la sotë, kometis të mbrave le partita, kon i kontratati. No, è stata. Devo fare i complimenti ai miei ragazzi. Tutti i complimenti, Dio vedi me. Che abbiamo giocato, abbiamo fatto di tutto per vincere la gara. Che mi puoi giocare per fitu Garen, Neshen. Abbiamo avuto quattro occasioni limpide per far gol. Che mi passa quattro rasse passa per Bogol. Quindi hanno messo il cuore in campo, sono contento. Vunzemon Fush, jam shumë i kënaqur, jam shumë i kënaqur për paraqitjen. Avevo chiesto a loro la prestazione di non guardare il risultato. I kërkova atyre paraqitjen dhe mos shohin rezultatin. I ragazzi stanno crescendo. Djem po rriten dita ditës. E questo per un allenatore importante. Dhe kjo për një trajner është shumë e rëndësishme. Studio. Gerda Xhiu. Përshëndetje. Un kam dy pyetje, po bëj të parën një herë.
Si e gjeti fizikisht skuadrën, ose më mirë po bëjtë pyetjen e dytë që është lidhe direkt me ndeshjen. Ishte specifika e lojës e tillë që bëri vetëm një zvendësim minutën 65, apo lojtarët e pankinës nuk i japin garanci? No, no, la squadra aveva le distanze giuste. La squadra chiste distanza del duro. Aveva l'equilibrio del campo. Chiste equilibrio in fush. L'allenatore cambia quando le cose non vanno bene. E la trainerin banzonanzima col giorno non scambia in fush. Ho cambiato quello che secondo me era importante cambiare. Ndrova atë që sipas me ishte rëndësishme ta ndroja. Per noi è importante anche chi entra 5 minuti o 2 minuti. Per ne është rëndësishme kush futet dhe 5 minuta dhe 2 minuta. Che dia sempre il massimo. Dhe t'japi gjithmonë maksimumin. Okay, pyetja e dytë. Si fizikisht, si e ka gjetur skuadrën? Come hai trovato la squadra fisicamente? Squadra sta crescendo molto fisicamente e mentalmente. La squadra può ridere shumë mentalisht dhe fizikisht. È una squadra che comunque ti va a pressare per 90 minuti. Sepse është një skuadër që preson për 90 minuta. Oggi come non nelle altre volte abbiamo avuto 4 occasioni da gol importanti. Sot si asnjëherë tjetër kemi pas 4 raste për gol shumë të rëndësishme. Però conosciamo il calcio. Por ne e njohim futbollin. Quando non si può vincere. Kur nuk mund fitohet. Si deve perdere, bisogna mantenere l'equilibrio. Nuk duhet të humbasësh, duhet të marrësh ekuilibrin. Quindi piano piano. Avash avash. Cerchiamo di uscire dalla zona calda. Do kërkojmë të dalim nga zona nxehtë. Perché sappiamo che dobbiamo migliorare ancora tanto. Sepse ne dimë që duhet përmirësohemi akoma më shumë. E fundit kam për të bërë një kompliment, sepse duke qenë teknik e di sa e vështirë është të interpretohet një mbrojtje me tre. Sot kam parë, qoftë në manovër në nxjerrjen e topit, qoftë në rreshtimin defensiv, kam parë një perfeksion të treshës defensive. Thjesht komplimente. Komplimenti, ho visto una treshe, una trio defensiva molto, molto bravo. Complimenti. Grazie, i complimenti vanno fatti ai ragazzi della società che mi mette a disposizione questi giovani. Complimenti due che c'è una, se uno è a disposizione di tutti e c'è. Perché come dico sempre ai miei ragazzi non dobbiamo dimenticare da dove arriviamo. Se a fem gjithmonë c'è una di me, non mu ta arrem nga vim. Siamo la squadra più giovane del campionato. Jemi squadra më e re e campionato, si që kam thonë. Con giocatori che non conosceva nessuno. Me lojtarë që nuk i njifte kërkush. Questi ragazzi ci mettono il cuore in campo. Dhe këto djem japin zemrën fush. La società è fondamentale. Dhe për mua shoqëria është fundamentale. Sokol Bulko. Atë për mua çdo gjë ishte korrekte, si ndërtimi i lojës, si në fazën mbrojtëse. Doja toja në tranzicion në fazën sulmuese, sulmuesat sigurisht u ndjen sot vetëm, pra nuk kishin shumë mbështetje, ishte zgjedhja e trajnerit apo ndikoi edhe ndeshja e mesjavës dhe gjendja fizike. Sono sentiti soli, come mai era la fisicità che non poteva, non ha avuto compagno del centrocampo. Come mai la stanchezza di due partite in poco tempo? Ma io credo che i ragazzi abbiano fatto una grande partita sotto l'aspetto fisico. Un mondo che ci manca un po' di superdece in aspetto fisico. Io credo che una squadra che viene a giocare qui. Un mondo che una squadra che viene a giocare qui. E ha 4-5 occasioni limpide per far gol. Ma 4-5 rasse passa per gol. Non credo che sia una cosa facile. Non mendoj se është një gjë e lehtë. La squadra ha giocato ad altissimi livelli. Squadra ha luajtur livelli të lartë. Per me oggi sono stati bravissimi. Sot për mua kanë qenë shumë zot. Non ci dobbiamo dimenticare da dove arriviamo, noi eravamo ultimi. Nuk mund të harrojmë se nga erdhëm, ne ishim të fundit. Stiamo cercando di risalire. Dhe avash avash po mundohemi të ngjitemi. Kam dhe unë një pyetje të fundit, nuk e di nëse mund të ma kthej përgjigjen trajneri. Pse ka lëvizur shiriti kapitenit nga Papa tek Manellari? Perché Po thuaj që e bën moderatoria pyetjen. Papa Manellari. No, io ho dei giocatori di grande esperienza in squadra. Un cam lottare ma esperienza in squadra. Faccio girare la fascia di capitano. Giro e scegli il capitano. Perché tutti devono essere capitani di se stessi. Se giro tutti in capitano vedes vet. Abbiamo dei giocatori che accettano volentieri le decisioni del mister. Che mi lottare c'è i pranel ma gjithë chef vendimet e mia. Perché la fascia la porti solo in campo è un altro la fascia. Sepse shirin e kapitenit e vem vetëm fusha, ajo është thjesht një nastro. Kapitano duhet të jesh në kamp. Kapiten duhet të jesh në fush. Jo, që 3-4 gjithatori ke panu kapitan. Dhe unë kam 3-4 letar që e bëjnë kapitenin. Okej, okay, faleminderit. Strategji e mire dhe kjo e përshëndesim edhe suksese në vazhdim për trajnerin e Laçit Moriero.
Si të duket kjo si strategji, Gerdi? Është korekte. Unë më ka qelluar shpesh e kam interpretuar. Në momentin që nuk ke njëri që bën diferencë, që është vërtet lider, mundohesh ta xhirosh për të, sepse në këto nivele për të stimuluar, po themi, lojtarët. Për të stimuluar, sepse të pranojmë që është kënaqësi më vete, domethënë të jesh të dalësh me dashurinë në krah, të jesh ai personi që përfaqëson skuadrën dhe jo vetëm skuadrën, përfaqëson qytet të tërë dhe është kënaqësi personale. Çdo kush, edhe pse një pjesë nuk e shprehin, por që thellë brenda vetes tyre duan ta kenë një shirit kapiteni, thjesht edhe si kujtim, por është edhe si çmim, si vlerësim për ta. I kemi analizuar pak më shumë laçin tek Bylisi, çfarë ndoshta nuk funksionoi tek strategjia e Neville Dedes. Shikon, ne na mësoi Bylis me këto dy performancat e fundit që diçka më ndryshe nga ato më herët, dhe pritshmëritë i kishim më të mëdha sot. Dhe prandaj edhe në parashikim ne ishim që e vinim prej faktorit fush, jo prej sepse do ta dominonte. Skuadra Laçi është skuadër shumë e vështirë dhe nuk është lehtë të bësh të kryesh manovrat e tua që ti ke përgatitur për të shkuar për të finalizuar. Në ndeshje të tilla, pjesën më të madhe të kohës, edhe pse e themi 35-40% e golave vijnë nga goditë standarde, por janë ndeshje të tilla që shpeshherë zgjidhen nga goditjet standarde, nga kornet, nga fallot anësor, gjë që nuk u shfryzuan, jo se dhe nuk kanë qenë të shumta për shkakun që nuk shkohesh deri në linjat fundore. E thashë Ceka që kanë qenë një ndeshje luftuar në linjë qendrore dhe me momente herë dilin fitues futbolliste Bylisit, herë të Laçit. Rrezikoi tekniku dhe u duk qartë që donte ta fitonte ndeshjen, aty dhe mori përsipër edhe riskun që mund të goditesh në tranzicion. Ja ta pyesim personalisht se tashmë me Kevin Sulën është Neville Dede. Përshëndetje. Përshëndetje trajner, u duk që provua deri në fund për të marrë fitoren dhe nga zëvendësimet që bëhet, por her pas here rrezikuat edhe të psonit në kundër sulm. Si e pati ju këtë ndeshje, çfarë do doni të bëjë më mirë nga skuadra dhe çfarë bëgë gabim? Munduam të bëjmë gjitha. Ajo që nuk shkoi si duhet, besoj është menaxhimi i emocioneve dhe mënyrën si ne duhet nxjerrim topin. Kishë lëmëruar skuadrën edhe gjatë seancave shtrëtorë. Do bëhet një ndeshje në gjykimin tim si e shikojmë më parë. Ndeshje më shumë e luftuar dhe loj nervash dhe kush menaxhon më mirë emocionet kur kishte topin. Është vërtet edhe që në tranzicion negativë ose rrezikuam në 2-3 momente, por në shumicën e rasteve rrezikuam me topin këmbë ne. Nuk menaxhojmë si duhet edhe pas disa pasime që i mund si mund sa të nisi. Gjithsesi, bravo çunat për mënyrën se si e luftuan ndeshjen, mund të bënim më mirë patjetër. Ajo që duhet vazhdojmë dhe gjithkohon të kërkojmë dhe të përmirësohemi, është që ne duhet besojmë çfarë niveli, çfarë cilësish ka kjo skuadrë dhe çfarë kanë këta lojtarë. Është kampionat i vështirë, është i luftuar, çdo pikë ka vlerë, pavarësisht se ne nuk ndihemi të kënaqur se jemi në fushën tonë dhe pretendonim që të bënim një hap me ecurin që po bënim një hap akoma dhe më të madh përpara, por gjithsesi tani do të fokusohemi këtë ndeshje radhës dhe besoj ta kalojmë sa më shpejt të ndeshje. Studio. Gerda Xhiu. Neville, të përshëndes. Në qovë se në pjesën e parë, e para njerë, nuk skepse je, po themi, i mërzitur, sepse ky Laç, jo shumë larkë para pak ditësh, mundi një nga skuadrat elitare të futbollit tonë, e Egnatian, edhe me loj bince. Dhe ishte realisht një skuadrë e vështirë. Dhe pritesh që dua bëndet vështirë dhe juve. A pyetja ime direkte është, në pjesën e parë patët një simetri, të themi, korrekte, të shpëndarjes lojës djathtas dhe majtas. Në momentin e zvendësimit të Peraltës me aktivizimin e Wendel, pati një asimetri djathtas. Domethënë zvendësimi Peraltës erdhi për një shkak dëmtimi apo zgjedhje juaja? Po. Jo, rrezikonte që në momentin kur u shfaq për raportin kundërshtar që humbi një rast ai, pati një kontraktim edhe nuk doja ta rrezikoja sepse për 45 minuta ti dhe prapë fush Peraltën dhe ndoshta psonte në dëmtim, pastaj përgjithsi jam takonte me mundë stafin tim. Nuk kërri do të cilua, si duhe e Wendelin loj, pra zëvëndësu si prallë, për gjithës si komplimente, sepse hyri pa përgatit realisht. Vendime u morë moment dhe funit edhe kërë besore patë edhe kërë përfilon dhe pisa dytu u vënua fillimin ndeshjes për arsujës, vendime u morë shumë bonë.
Dhe një pyetje. Kjo duhet të jetë pyetje indirekte, se direkte ne bëre. Okej. Personalisht më ka pëlqyer sot Sulollari në mesin e fushës. Dhe një nga, po themi ato rastet, edhe pse ishin jo të shumë të numër, ishte ai një nga njerëzit që shkoi te portakushtari. Zgjidhja për ta zëvendësuar, sepse unë besoja që ndoshta ai kishte i vetmi nga lojtarët bashkë me Përgjoni, por që vinte nga djatha drejt qendrës, ai vertikalisht mund të ishte një forcë. E ke fjalën për Sulollari. Sulollari. E pra, se the Sulollari. Sulollari. Ndjes. Ishte konsumoi, domethënë gjykimin tënd, konsumoi apo ishte në një zgjedhje taktike jotja? Jo, realisht ko mendimi i parë i imi është ai konsumoi, sepse nuk po na mbulonte dot më gjerësinë, ta kur na kundërshtare ditën në diagonale nga krauti. Edhe Wendel që nuk mori dot ritmin e ndeshjes, pra mbrojtësimat nuk po arrin dot bënin presion, kështu që mendova që të fusë një forcë më të freskët atje, duke menduar dhe besuar tek shpejtësia e trenit. Por ka disa situata në ndeshje që lojtarët tanë gjithmonë duhet kapin në ritmin që në momentin e parë, sepse pankina është ajo që për mua është shumë e rëndësishme. Në momentin që bën zëvendësimet duhet minimalisht mbash një konstante lojë ose të rrisësh ritmin apo rendimentin e atij pozicioni. Gjithsesi këta janë ndjenjë të rëndë dhe duhet edhe të presim të fluturojmë që më takmen ata të rrisin akoma më shumë. Ajo që duhet të, edhe e fundit fare, është thjesht sugjerim që duhet të jesh i kënaqur që skuadra nuk pëson, gjë që ka pasur një pikë të dobta dhe me performancat e ndeshjes të fundit, sepse realisht keni qenë në intensitet të lartë, ka qenë një ndeshje për mua, ka qenë një ndeshje shumë e luftuar, kanë konsumuar shumë energji, edhe pasaj varet nga cilësitë individuale. Duhet të jeni kënaqur tani. Ne vit tani që i mbaruam direktet, indirektet dhe sugjerimet e Gerdit, pranoj një pyetje edhe nga Sokol Bulku. Përshëndetje Nevil. Më vjen mirë që 20 minutat e fundit ose 25 minutat e fundit bëhet gjithçka për ta fituar ndeshjen. Edhe pse vuajtët pak fillimin e lojës duke ju prishur linjat në markim tresa. Pra 20 minutat e para të pjesës parë. E thedhe ti që bën shumë gabime, pra u shfaqen po të gabime si me ndeshje me Skënderbeun, gabime shumë në pasim që i dhatë edhe kohë që kishtë një tranzicion pozitiv Laçi. Pyetja ime është, a ndikon nga ana psikologjike se ti jetë brënda duke pasur një ekip tri, me dy skuadrat edhe me Laçin, me Skënderbeun që jeni nga fundi, ndikon kjo psikologjikisht presioni, që këtu, sepse ekipi ka qenë me i lirëshëm me Dinamon edhe me të utën? Tani, duhet punuar të kjo gjë? Ajo që konstatoni është vërtet. Por që unë e prega pak dhe thashë, nuk duhet që ne të projektojmë në këtë formë dhe të interpretojmë në këtë formë në bazë të gjendjes emocionale jo të duhur. Por moshën mesatare e re, si ne edhe ekipi Laçi po ashtu, në momente të caktuara shfaqen këto dukuri apo këto situata. Unë jam i bindur që kjo skuadër do vazhdoj të heci për para, pavarësisht ngërçet psikologjike. Entuziasmi që vinë të Laçit, ndoshta ishte me i madhë se vini sot, ne kishim më shumë dëshirë se sa entuziasmi, por nuk kishim qëtësinë e durë që të vetë më këshim që kam menduar gjatë gjithë javës, qëtësi dhe durim, nuk e patëm atë. Ndoshta kjo solli këtë ndeshje. Nuk është se qetësinë të japin pikët në virë. Taktikisht vuajtën. Urdhë? Qetësinë do ta japin pikët. për sa kohë situata është ajo që është, nuk ka qetësi. As tek ju, as tek lojtarët, vjen natyrshëm. Nuk është e Gert. Jo, e vërteta është që kundërshtarët në të mirë fitore sot në pargalonin tre skuadra, por kundërshtarët janë aty një pikë larg në gjithë. Atëherë, në momentin që një pikë, dy pikë larg, ne duhet pretendojmë të vazhdojmë të rritemi nga ndeshë në ndeshë. Duhet të ulin këto dozat emocionale që në ndodhin me luhati edhe gjatë një ndeshje, por edhe në ndeshje caktuar. Duhet të kemi durim edhe atë që duhet të bëni më mirë sot. Të kishim më shumë qetësi dhe më shumë durim. Atë nuk e bëmë si duhet, nuk e mbajtëm konstant pra kontrolin e saj. Dhe besoj që Laçi meritoj një pikë, sepse po krasojme me rastet aty shkuan, pavarësisht se dominim shumë i lehtë,
Ajo është një gjë që nuk ndikon shumë në rezultatin përfundimtar apo rendimentin e të dy skuadrave. Gjithsesi, mërziteme edhe për faktin që menaxhimi i ndeshjes duhet të jetë më korrekt për çdo kënd. Nuk kam personal, unë nuk flas kurrë për këtë gjë, por më duket pak tendencioze disa ndeshje rresht. Çfarë ishte tendencioze edhe një herë ne vi? U bën dy zëvendësime të laçe në minutat shtesë, ne fitojmë topin me 10 veta. Okej, pra atë. Me minutash. Po na ndodh shpesh kjo dhe vendime të tjera, por gjithsesi nuk duat të mendoj keq. Por që katën nuk është standard, prandaj them që është tendencioze, sepse standardi duhet të jetë për të dy skuadrat në fushë njësoj, jo vetëm për një krah. Do një përgjigje nga Klajdi apo? Me që e kam këtu në studio. Janë thjesht për diskutime për minuta shtesë. Unë kam nxjerr dy raste movjore të kjo ndeshje, edhe pse ka qenë shumë e luftuar. Gjykoj që kartoni dytë i verdhë edhe mund të kalojë. Pra, jo mund të kalojë, po duhet të kalojë, pra nuk kemi të bëjmë me karton dytë të verdhë. Kemi ndërhyrje, nuk është e qartë prekja e prek apo jo, kështu që arbitri duhet mjaftoi vetëm me një faull. Për këtë thotë Nevili se penalizohet ndeshjen tjetër. Ndërsa për pjesën tjetër, pastaj për pjesën e minutave shtesë, ato janë në dorë të arbitrit. Ka dhe rregullore për minuta shtesë dhe nuk mund të futem aty këtu. Ndërsa për pjesën teknike, jo, nuk tha pse e bëri. Thash kur u bën dy zëvendësime, minimalisht i maleta marrë reaksionin. Kështu mendoj unë, ndoshta unë nuk mendoj se arbitri. Në rregull, kështu. Të drejtë ke Nevil, sepse nga një herë edhe në sekondën e fundit janë zgjidhur ndeshje, pra një opsion më shumë. Megjithatë, kjo ndeshje ka përfunduar, gjithsesi komplimente edhe suksese në vazhdim. Faleminderit Gerda, prandaj e thash, mjep të drejtën të luaj futboll siç i jep të drejtën kundërshtarit tim, kaq. Të përshëndes Nevil. Ne kemi përfunduar kështu edhe me Nevil Dede, ndërkohë do të jemi përsëri me Kevin Sulën, sepse do të jemi këtë herë me lojtarin e ndeshjes që është Marina Bazaj i përzgjedhur. Ndërkohë në pritje për të lidhur Klajdi, shohim këto rastet. Po, kemi pasur dy momente ku gjyqtari Bylykbashi i ndihmuar nga Joshi i dhomën e teknologjisë. Në momentin e parë ka marrë vendim të saktë për karton të verdh, sepse fillimisht është kërkuar për karton të kuq. Ndërhyrja është me intensitet, është direkt në këmbën e kundërshtarit, por pjesa e këmbës me cilën bëhet ndërhyrja është pjesa e nuk është pjesa e takave, por bëhet me pjesën e poshtme dhe e poshtme të këmbës. I drejtë vendimi gjyqtarit këtu për karton të verdhë. Është i njëjti lojtar, po të kalojmë te kartoni i dytë i verdhë. Po. Është i njëjti lojtar i cili bën një ndërhyrje moskokçarse ose të pa rregull me taka ndaj kundërshtarit. Gjykoj që tek momenti i dytë, ju lutem. Ju lutem rastin e dytë. Është ky moment, kemi një ndërhyrje me taka ndaj kundërshtarit. Në moment fundit duket që ka një prekje të topit edhe nga këmba e futbollistit të Laçit, gjithashtu edhe nga futbollisti i Bylis. Taka nuk e dallojmë dot 100% e ka prekur apo jo kundërshtarin, kështu që gjykoj që duhet shmangur kartoni i dytë i verdhë këtë moment. Okay. Vari nuk ndërhyn, sepse protokolli i sistemit VAR ndërhyn vetëm për karton të kuq direkt dhe jo për kartonin jo për kartonin e dytë të verdh, kështu që prandaj nuk ka ndërhyrje. Gjithsesi, ndeshja ka qenë shumë e luftuar, gjyqtari ka menaxhuar disa kartona të verdh. Pra, ka mbajtur standardin e faullit dhe ka mbajtur lart. Në fakt, diskutuam edhe kur po shikonim ndeshjen, këto janë ndeshje shumë të vështira. Janë ndeshje shumë të vështira dhe menaxhuar edhe për të gjykuar. Dhe prandaj unë i thash dhe trajnerit që ato sekondat e fundit edhe arbitri bën atë. Do ta mbyll disa më shpejt e këtë. Jo, bën atë menaxhimin sa më të mirë të lojës, kështu që. Mirë, shkojmë edhe një herë në Adush Musha, këtë herë Kevin Sula është me lojtarin e ndeshjes Marin Abazaj. Përshëndetje dhe urime. Përshëndetje. Abazaj, urime edhe një herë për çmimin njeriu i ndeshjes, ndeshje aspekt personal e kujdesshme në mbrojtje dhe me një ndërhyrje decisive të paktën me memorien time në episodin e Melës. E vërtet, ishte një ndërhyrje që e ndava mendjen, ishte thik me dy prej sa më sakt, në qovë se do të kishte vepruar në qik më shpejt, Sulmusin basë edhe mund të fiton të penaltin. Duke qenë se edhe kapiten, tani si eshe ambientin pas këti barazimi, duhet pa tjetë një fitore sot apo duhet pranuar dhe këtë barazim dhe qëfarët bise duhet dhe me misterin? Normale që duhet të fitonim, ne kujmë në fushën e lojës dhe vetëm për fitore, jo vetëm në sfidin e sotme, por në të gjitha ndeshje dhe për fitore. Barazimin kemi marrë me ndoj që ka qeni merituar, nuk dhamë atë që duhet të jepni në fushën e lojës.
Studio. Gjerda Gjiu. Marin, përshëndes. E tha dhe Kevin që ke marrë, dhe më thënë, një nga arsye, detajet të themi të vlerësimit të lojtarit ndeshjes, e ke marrë për atë episodin kundër Cordeiros, që edhe vetë pranove që ishte me risk, por me personalitet e zgjidhe drejt. Të shoh të mërzitur dhe tani je i dëshpëruar për pikët, sepse aty po dersi lojtarit ndeshjes edhe realisht do presim në një shpreh fytyre krejt tjetër. E vërtet, prof, e vetëm për pikët jam i mërzitur. Sepse kemi tre ndeshje që po prodhojmë loje, qunat po sakrifikojnë dhe pikët sot i kishim shumë të domosdoshme. Sepse me një fitore sot linim tre ekipe poshtë. Dhe tjetra, ke folur me personin e Vilin, e di personin e Vilin që ti e bën shumë mirë edhe pozicionin lojtarit gjash. Jo, ku e di? Jo, them, jo, sepse tani e servit në Vilin, ndoshta nuk e shikon si profil që ndërmbrojtësi, po ka losur shumë herë. Po, profesori është në DNA, ka vite që më njeh si lojtar. E po mirë. Pastaj mua ku do të më fushën do të jap 100% tim. Edhe portier të më futë jam i gatshëm, të ndihmoj ekipin. Mirë, bukur. Sokol, ke ndonjë pyetje për Marinin? Jo, komplimente për Marinin, sepse në një moshë të re është bërë lider të kjo skuadër, edhe kapiten. Unë vetëm një këshill doja që duhet fillosh tashi ta ndërtosh edhe pak lojën nga poshtë, që të kompletohesh si një mbrojtës nga më të mirët në superiore. Zvarë nga kërë, zvarë nga tekniku, si e kam manovrën, po që... Faleminderit për fjalët, po sot nuk ka qenë ndeshje për të ndërtuar nga poshtë. E keni parë dhe vetë që ka qenë më shumë luftë të luftime se sa çështje taktike ose teknike në lojë. Duke qenë se ke qenë Tirana, prandaj. Mirë, e falenderojmë Marinin Urime edhe njëherë për titullin lojtari ndeshjes edhe suksese në vazhdim. Faleminderit. Ishi me Marina Baza, lojtarin e ndeshës, përshëndese dhe falenderoj edhe kolegun Kevin Sula, që ishte me intervistat, por edhe në komentin e kësaj ndeshe. Jemi në minutat e fundit të kësaj pjesë të parë, po e quajmë të supergolit, sepse do të kthehemi përsëri në orën 17:30 në Prag sfidat e orës 18:00. Megjithatë, barazim në këtë sfidë, po themi, quhet një rezultat pozitiv në vazhdën e rezultateve pozitive që të dyja skuadrat kanë marrë ndeshjet e fundit. Kështu si po shkojnë, po thuaj se pjesa më e madhe e ndeshjeve në Super League është e rëndësishme mos dalësh pa pikë. Sepse pik në fund bëhet gurgur, bëhet kalaja. Dhe momenti jo shumë e lartë, po bëhet. Bëhet dhe e rëndësishme është që krahas performancës, të merret të paktën shpërblesh me një pik, mos ti shkëputesh të themi trenit të skuadrave të tjera. Është e rëndësishme. Dhe këtë të dyja skuadrat sot e kanë arritur, tani, me Tiranë, me Skënderbeun, janë Laçi është me pikë barabarta, Bylisi është vetëm një pikë, kështu që është bërë shumë interesante dhe pjesa poshtë. E tha dhe Dede që në rast se do të kishin një fitore tre pikëshe, mund të direkt kalonte. Po, i ka përcente, pa tjetër, se shkonte 12 pikë. Dhe janë të rëndësishme, por që thjesht është ai koncepti i fusha vendëse, transfertat, do të thënë që pritshmëritja më të mëdha, sepse kur domethënë pritet të marrë kundërshtar direkt. Kundërshtar direkt. Por që gjithsesi, me këtë futboll, sepse e tregoi me Dinamon javën e kaluar, apo Laçi kundër Egnatias, mund të merret pik me KDO dhe mund të mbasësh pik me KDO. Dhe kjo e bën kampionatin edhe më të bukur. Ne kemi mbritur në fund të këtij transmetimi të parë me Supergolin, me këtë sfidë të orës 14 midis Bylisit dhe Laçit. Unë Gerda Gjion edhe Sokol Bulkun më duhet i përshëndes në këto momente, sepse ne do të kthehemi përsëri në transmetim në orën 17:30 me Prag sfidat e orës 18, ajo midis Partizanit dhe Teutës dhe Dinamos dhe Elbasan, apo Elbasani Dinamos, e luhet po në Elbasan, kështu që nuk është se bëjmë në një gabim shumë të madhë. Do t'jemi me Ardi Beharin dhe Ylliagën dhe sigurisht në fund do t'jemi edhe me Klajdi Kolën me rase e diskutueshme të këtyre dy sfidave. Për momentin ju përshëndes, shihemi përsëri në orën 17:30 në Supergol.